Përshëndetje nderuar teleshikues. Sot do flasim përsëri për kornizën e trupit ton. Do vazhdojmë me një super set të supeve. Mos të ndajemi, atëherë unë për 15 minuta do mundohem që të shpjegoj se si mund të punojmë deltoidin qendror, deltoidin e përparëm dhe deltoidin e pasëm. Një super muskul që është edhe për djemtë, për të rritur masën, i cili vazhdon në vazhdimsi me pektoralis. Unë do ju tregoj një super set me supe të cilën ju mund ta punoni dhe më tepër kile. Është një super set që duhet përdoret më shumë nga meshkujt. Jam një femër që e demonstroj, por dhe meshkujt duhet ta përdorin patjetër këtë superset. Atëherë, nuk është thënë që punohet vetëm me vegla, duke ngritur dhe duke ulur vegla. Punohet thjesht me dy pesha në duar. E kemi përsëritur dhe në emisionet e tjera. Atëherë, kam marrë dy pesha në duar. Për djemë që janë në kile, mund të marrin dy pesha ose 2.7 pesha. Duhet të kenë hapësira për të futur duart dhe për të vazhduar lëvizjet që ne do bëjmë tani. Qofse ju nuk i mbani mend, mund të klikoni në YouTube Dorina Mema dhe të shikoni në Good Morning Fitness si janë puntatat në vijim ose të kërkoni pikërisht ato ushtrime që ju kërkoni për të punuar në mënyrë specifike. Vazhdojmë me ushtrimet me radhë. Vazhdojmë i ngrojmë supet. Dal nga dal duke unë gjitur lart. Atëherë kemi një ngjitje jo në total të krave, i mbajmë të përthyera brylat siç e shikoni dhe i ulim duart deri tek veshët. Vazhdojmë. Kemi ulje deri tek veshët dhe ngritje lart, shtym lart. 1 2 3 4. Gjunjët i përthyem, siç e shikoni, kam përthyer gjunjët që trupi të ketë bazament mbështetës. 7, 8, edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, lartë, 1, 2, pra, gjitemi më lartë, 5, 6, 7, 8, edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pra, si që shikoni, supet janë gjithkohën në lëvizje. Vazhdoj me ushtrimin tjetër të radhës. Prekim deltoidin e përparm, ngrihemi përpara syve drejt me supin tjetër. E ulim, ngrihemi përpara drejt me supin tjetër. E ulim, pra kemi ngritje, prekim supin tjetër, e ulim. Ngrihemi, prekim supin tjetër, e ulim. Vazhdojmë, 1, 2, 3, përthyem dorën. 4. Kjo përthyerje është për t'i dhënë kohën supit që të rri, të qëndroj lart muskuli me 1 sekond i tensionuar. Si që shikoni, ky sekond në e mban muskuli në tension duke qënë në presion të peshës. Kjo është dhe do me thënja e lëvizjes së kraut në ajer. E njëta që bëhet dhe me lëvizjen tjetër të radhës. Vazhdojmë, ngrihemi. Shkojmë drejt dhe ulemi. Ngrihemi përsëri drejt me supin tjetër, marrim ajrin me veta dhe ulemi. E njëjta gjë përsëri. Vazhdojmë. 1 2 3 4 5 6 7 8 edhe 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8. Pra, si që pat, po ju demonstroj dyshe e dyshe. Pra, në momentin kur ne lëvizëm pjesën lartë që kishim dy ushtrima, një me duart me bryllë të përthyer dhe një me duart drejt lartë, ishim të dyja për deltoidin qendror dhe për ta ngrohur atë. Dhe dy ushtrime që sapo ju përmenda është për deltoidin e përparëm. Të njëjtën gjë do bëjmë për deltoidin e përparëm dhe një ushtrim cili është më i vështirë. Është me duart të kryqëzuara, vjen nga poshtë lart. 1 2 E ndrojmë kryqëzimin. E majta lart, e djathta lart. Pra, e majta lart, e djathta lart. Bëhet ky kryqëzim ndrim duash që mos punohet një krah më tepër dhe një krah më pak. Dora që ngren peshën më lart, normalisht që po tensionohet më tepër.
që ti punojmë njësoj, I ndrojmë ato. Vazhdojmë, një për para, dy, tre, katër, pes, gjasht, shtat, tet. Si që shikoni, I gjithë muskuli deltoidit, supet, janë në tension. Në tension është dhe pjesa e para kraut, sepse po punojmë me pesha jo të vogla. Pra, e gjithë krau është nën presion. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër të radhës. Do fillojmë të prekim pjesën e pasme të deltoidit. Pjesën e pasme e prekim fare kollaj në përmjet hapjeve që bëhen në formën e notit. Pra kemi hapjet 3, 4, 5, 6, 7, 8. E njëra gjë bëhet dhe me duart të drejt, pra të ngritura lart dhe hapemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si që shikoni, unë po vazhdoj përsëri me deltoidin e pasëm. Ulemi, qëndrojmë dhe ngrejmë duar një nga një, 1, 2, 3, hapemi për para, 4, dora vje për para kokës, 5, 6, 7, 8, të dyja bashkë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pra, si që pa, unë sa pëpunova deltoidin e pasëm. Një muskul të jeti kërkuar nga meshkujt, pra sepse është pjesë e shpinës, zbukuron shpinën pa fund. E një ta lëvizje mund të punoj tani për muskulin e deltoidit në total, duke ngritur krahët vetëm bryllat, pra pesha ripost nuk e ngrejmë, vazhdojmë, kemi ngritje të bryllave, deri drejt me kraun, si që shikoni, lëvizja është e krave drejt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Këto supersete, ju mund t'i bashkoni të gjitha bashk, t'i bëni një nga një duke I lidhur së bashku dhe ta përsërisni këtë superset 3 deri në 4 herë ose mund t'i punoni nga 4 seri se cilën. Pra, në momentin kur punuam një ushtrim e përsërisni atë 4 herë. 4 herë 10-çe, 12-çe dhe për ato që nuk arrin dot 8-çe. Në momentin kur ju kërkoni që të rrisni masën muskulare, atëherë duhet të rrisni peshat dhe të ulni numrat e serive. Kemi thënë çdo puntat këtë. Pra, me peshat të ulta me 15, rrisim peshën, kalojmë në 12 në serinë e dytë, në serinë e tretë, kalojmë në 10 për sëritje duke rritur peshën dhe së fundmi rrisim peshën maksimum. Ju e dini se sa mban trupi juaj dhe përsëriteni atë vetëm 8 herë. Mjafton. Mund krijoni dhe lift set apo drop set, më falni, lift set është momentin kër ju rrisni peshë, nërsa drop set është momentin kër ju doni të digjni yndyrnat, pra dhe të devinojeni. Në periudhë definimi përdoret drop set. Si është drop set? Ju punoni me peshë të madhe, realizoni ushtrimin tuaj duke përsëritur atë në 10 përsëritje dhe direkt pa bërë asnjë pushim, asnjë sekond pushim, lëshoni peshat dhe përsërisni atë pa peshë ose me peshë minimale derisa muskulit t'ju djeg në maksimum. Ajo djegje krijon lëshimin e energjisë dhe djeg yndyrën rreth rrotull ku ju po punoni muskulin tuaj. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër të radhës. Kemi dhe një muskul I cili bashkohet me deltoidin. Është muskuli pranqavës, I pëlqyer gjithashtu nga meshkujt. Vazhdojmë ngrejmë duart në pozicion përpara mjekrës. 1 2 3 4 5 6 7 8 Edhe 1 2 3, 4, 5, 6, 7,
vërtet. Ky ushtrim bëhet në çdo vegël, pra që mund të kemi, mund bëhet në squat, aty ku ne përdorim në makinerinë rëshitse ku ne bëjmë squat, duke e tërhequr peshën përpara, pra me shufrat e hekurit bëhet fare kollaj. Bëhet dhe me gjendje të lirë, pa qenë e nevojshme të kemi shufura statike. Pra majmë një shufër hekuri me peshat që ne përballojmë dhe e ngrejmë ato gjithmonë duke ruajtur pjesën e mesit. Pra mos ta vrasim me pesha të rënda. Jemi gjithmonë në programet e avancuara, kemi mbaruar programet e beginners. Nuk dua që këto ushtrime të përsëriten nga fillestarët në këtë sport sepse dëmtohen. Atyre u nevojitet që të kalojnë një stat ushtrimesh të cilat kanë arritur të kryejnë një bazë muskulare, të përballojnë këto lloj peshash dhe këto lloj ritmesh setesh që ne përsërisim. Kështu që duhet kemi shumë kujdes, po flasim gjithmonë për personat të cilët janë stërvitur dhe kërkojnë të avancojnë në këtë sport. Këto ushtrime janë pikërisht për personat të cilët janë në advanced workout, pra në periudhën jo fillestare, në periudhën e avancuar. Vazhdojmë përsëri me supet. Një tjetër ushtrim dhe shumë i rëndësishëm për supet është ulja deri në mjegër. Kjo bëhet dhe me shufër hekuri, me boshtin e hekurit me pesha. Unë do improvizoj përsëri me peshat. Qëndrojmë me duar lartë dhe ulemi deri në pjesën e fytyrës. Vazhdojmë. Ulemi, shtym lartë. Shtym lartë. Shtym lartë. Kjo prek pjesën e deltoidit përpara dhe atë qendror. 4 5, 6, 7, 8. E njëta që bëhet për pjesën e pasme. Të prekim pjesën e pasme duke i kaluar duart pas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si që pat, tensionohet pikërisht pjesa e deltoidit të pasëm. Pra, kur duam që t'i ngacmojmë të dy muskujt njëkohësisht, kur nuk kemi kohë që duam të punojmë shpejt e shpejt një muskul, bëhet në këtë mënyrë. Një ushtrim prek pjesën e muskulit dhe tjetri gjithashtu e pason atë. Dhe këtë e përsërit 4 herë. Ju këshilloj që asnjëherë mos të ngopeni me përsëritjet e ushtrimeve duke menduar që mjaftojnë 2 herë. Nuk mjaftojnë 2 herë. Gjithmonë, seti i parë është ai që ngron muskulin, ëh? Seti i dytë është ai që arrin të presi dhe atë sekond kur gjaku shkon në muskul. Seti i tretë dhe i katërt është ai që e mban atë në tension dhe krijon punë në të. Pra ky muskul deri në 4 sete është mjaftueshëm. Momenti kur ju kërkoni më shumë, kaloni në 5 apo 6 sete, jo më tepër sepse digjet muskuli. Digjet muskuli do të thotë që e strapacon muskulin dhe muskuli ka një memorie të tij. Pra, ka një stop, një llamb të kuqe. Vazhdojmë me ushtrim tjetër të radhës. Marim dy gira në cilët duart i kemi të mbështetura, normalisht, dhe do fillojmë ushtrimet të cilat na ndihmojnë për pjesën qendrore të supeve. Do ngrihemi përpara deri para syve, duke e mbajtur drejt me supin dorën, të dyja krahët ose një nga një. Kemi ngritje përpara, 2, 3, drejt me këmbët, 4, 5, 6, 7, i ulim avash. 8, 9, 10. Kalojmë deri në 12. 12. Pra si që pat, 4, për sëritjet e fundit, unë i ula tepër nga dal duart. Ajo më jep një presion në muskul dhe një djegje në të. Që do të thotë, jam pikërisht sekondat pasi muskuli ka punuar, unë jap dhe një mbi ngarkesë aty muskuli, i cili në ato sekonda ai e ndjen më tepër punën dhe e mban gjakun në të. Në këtë mënyrë muskuli merr më tepër volum. Pra mos harroni, në disa sete kujtoni dhe bëjni më ngadalë ato ushtrime. Mbajeni muskulin në tension, zgjateni ushtrimin sa më shumë. Ishte pikërisht kjo lëvizje, të cilën do ta demonstroj përsëri me hapjen në gradë. Lëvizja e parë ishte drejt dhe hapja e dytë do jetë më anash. Pra jemi në gradë. Kemi tre pozicione. Pozicionet drejt për para syve, pozicionet në gradë dhe pozicionet anash. Vazhdojmë në pozicionet në gradë. 1, 2,
3. Ulja bëhet avash. 4. 5. 6. Vazhdojmë ulje mi avash. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Si që pat dhe dora ime dridhet në ato sekonda të fundit. Ky është një super ushtrim, një super sekret për të fryrë muskujt tuaj. Mbajeni mend këtë. Provojeni në çdo muskul mund ta provoni këtë gjë. Vetëm në ato të barkut nuk mundeni dot, sepse barku kërkon intensivitet. Ndërkohë që muskujt e tjerë që mund të marrin volum kollaj, si gjoksi, shpina, supet, bicepsi, tricepsi, mund të aplikoni këtë ngritje avash dhe me këmbët, dhe mos harroni dhe muskujt e këmbëve janë të rëndësishme me lëvizjet e fundit nga dalë. Kemi dhe hapjen tjetër, anash, pra drejt me supet, hapja anash dhe zbritja nga dalë. Zbresim nga dalë në qëndjen fillestare. Hapemi, zbresim. Hapemi, zbresim. Hapemi, zbresim. Kemi dhe disa ushtrime të cilat dua demonstroj një puntat tjetër me lëvizjet brënda, kemi lëvizjet mbrapa dhe lëvizjet për para. Do i shikojmë në një puntat tjetër, kemi ditë plot. Ishte kënaqësi, takohemi puntatën në vim. Mirupafshim.